Rinë, qëfar ka ndodhur? Është lajmëruar për një vjedhje në zyrat e sharkut. Rreth orës 24:15 minuta jam njoftuar që kanë hapur zyrat. Një person ka ardhur këtu me mjete të forta dhe ka hapur zyrën. Të zyrat e pronave. Në njërë erdha këtu, gjeta policinë, gjeta rojet dhe po merret policia. Njëkohësisht po bëjmë dhe një inventar. Jemi në proces duke bërë një inventar për të saktësuar çfarë mungon. Edhe do t'ja paraqesim. Cilat zyra? Zyrat drejtoria e Ministrisë së Mbrojtjes së Tokës. Mbrojtjes së Tokës. Po, pranë Këshillit të Qarkut. Që është kjo zyrë dhe zyra tjetër. Janë për të dyja zyrat, në të dyja është bërë vjedhje dosjesh? Nuk kemi për të thënë vjedhje dosjesh deri tani, sa të mbarojmë inventarin. Sa të mësohet. Megjithatë duket sikur ky person ka pasditur se çfarë ka kërkuar. Se të paktën në zyrën tuaj që ka ardhur ka hapur vetëm dollapin. Këto janë zyra të një rëndësie. Në raport me zyrat e tjera të qarkut kanë një rëndësi tjetër. Çfarë rreziku ka? Humbja e nëse kemi dosje të humbura. Po patjetër është ka humbur një dokument, nëse ka humbur një dokument origjinal ka një rrezik se s'mund të krahasohet me dokumentin fotokopjuar. A monitorohen nga kamerat edhe a ka roje për institucion? Po. Në momentin që ka ndodhur ngjarja, ku ka qenë roja? Roja ka konstatuar. Roja ka konstatuar e ka njoftuar. I bie ka hyrë nga dera kryesore? Jo, si pas të dhënave ka hyrë nga tritarja të zyra e zëdhënësit dhe pas taj ka dalë nga dera kryesore. Kështu që edhe dera kryesore ka kamera. Ka që mund të flasim. Faleminderit.